nga që shënkan udhëhesit e partë muslimanve. Omer radiallahu anhu, kër u kanë udhëhesi muslimanve, u kanë në Medine edhe ka dërgu në Egjipt njani prej shokve vëtë Rasulit alaihi salam që u kanë musliman shumë i mirë. E ka dërgu udhëhesit muslimanve në Egjipt. Ky udhëhesi muslimanve në Egjipt, djali tina, u dalë dhe ka bo gara me një që nuk u kanë musliman. Ju në shty me kuaj, ose me deve, ose kanë bo gara kresoria. E kur kanë bo gara, këtë djali i këti në emirit atje, i udhëhesit atje, kur ka bo gara, e ka mujt, aj që su kanë musliman, e ka mujt në gara, dhe këti në e ka hypi nati, dhe për i nati e ka re. Për i nati e ka re. Edhe i ka thonë, të e re i ka thonë, apo te i kalon muë, apo ma mun muë, e unë jam djali i emirit, djali udhëhesit, djali në udhëhesit, pja mun nga ra, edhe shkon kë, i rehti, që su kanë musliman, shkon Medine, te Omer radiallahu anhu, edhe i kalzan Omerit. Thot, qështu më ka ndohet. Edhe thot, Omer radiallahu anhu, dhe të prit, edhe ju qënë letër, e thirë, e mirin, udhëhesin e Misrit, edhe djalin e tina, të thajdin Medine. Edhe shkojnë ta në Medine. Dhe i ka thonë Omer radiallahu anhu, i ka thonë, a shqyky që të ka rej? Thot, po, thot, qështu aga janë? Edhe rehe djalin e udhëhesit. Mshoj djalit udhëhesit, qysh ta ka mshu në sykrede, edhe ka marë, edhe ka siela, qysh i ka siel. Edhe kur e ka kry, ka thënë, e kryte, a ke marë hakin të anë, thot po. Ja ka dhënë shtagën apet, thot mshoj udhëhesit, babes ati djalit, mshoj. Thot pse, thot mshoj se nuk t'ka rejë kë vese me poshtetin e tina. Veç tu mbështetin e babës vet, e ka rej, dhe nuk të ka rej këj për tjetër, vese me mbështetin e tina, kështu që mshaj edhe këtina. Dhe t'jo e mirë në mëmini, nuk kam nevoj për këta, e ku marë hakin tam, nuk du. A i qka po du me thanë, është që njerëzit ka njerë po në shkelin, po në nrydhin, po në mytin, tu mbështetin e dikojna. Allah azu gjel, një moft e në letësoft, i shkan kjo dje që shtatë Allahu Azogjel o inne lëkum fil kësas khajetun ja ulil albab në gjykimin e drejt mes muslimanve ka jet o ju që mendani si mus të ka gjykim drejt ti marove, shkove gjykimi drejt është jeta e muslimanve u shku gjykata nuk ka madrecin gjykat Nuk ka jetë të muslimant. Gjykimi drejt, me drejtësi, me mirësi, me butësi, me urësi, me drejtësi të madhe. Këto është jetë e muslimanve. E shef që shina bana. Të më thënë, Allah në rujtë, dëbat pa drejtësi, nuk jasë ku mu anku. Ku do mu anku? Kura i baza atina është ketë pa drejtësi. Ketë pa drejtësi. Të më thënë, Allah në rujtë, për që ata ditën e gjykimit, myshdje e parë që ju jepet muslimanve, Ju thëtë Allahu Azogjel, të one nuk i do t'i bëhat kërkojnë a padresi. E muslimant e lodhën për dënjas, për dhulmit, për zulumit në dënja, kur të njën këta, sët nuk ka padresi, kjo është mjështë dhe shumë madhe që ju bëhat muslimanve, e lusëm Allahu Azogjel më në një mund gjithmonë.